Përshëndetje. Këtë radhë dëshiroj të bëj një komentim lidhur me lajmet e rreme ose fake news. Si që dini, jeta në Kosovë, kallzo.com ka zhvilluar për disa ditë rresht të themi, debat lidhur me temën fake news. Si të mbrohemi nga ato tema këto që i vlerësoj dhe janë sidomos zakonisht shumë të rëndësishme për opinionin publik në Kosovë. Analiza ime pra lidhur me këtë temë do të ketë për bazë një përmbledhje pra të shkurtër të asaj çfarë u tha në këto debate për të zhvilluar do më dhëmë të zhvilluara në kalzo.com. Në analizën time kam vrejtor se në këto debate mungon të gjithsesi mbështetja në literaturë gjatë referimit shkencor dhe referenca në shkencat e komunikimit gjithsesisht në shkencën e gazetarisë. Thirrja në literaturë, pra, këtu është shumë e rëndësishme të themi, pasi që në këtu emisione nuk kishte pra një pjesëmarrje ose pjesëmarrës të ekspertëve në debat, pra nuk kishte profesor të gazetarisë dhe këtë shoh natyrisht si një dobësi të këtyre debateve. Prandaj do të themi ballafaçimi me referencat në literaturë janë mëse të domosdoshme. Dhe natyrisht një dobësi ishte se këto debate nuk thirrën pra, siç thash, në referenca. Dhe kjo është një dukuri e cila është shumë e shprehur në mediat e Kosovës, sepse thirrën më tepër në empiri dhe më pak në teori. Por teoria shpesh dallon pra nga praktika, e në veçantë kur praktika nuk bazohet në teori, ose bazohet vetëm aty këtu, ose mbetjet e paplotësuar. Pa këtë referim, pra shkencor, është vështirë që debatet pra që i ofrojmë publikut të kenë një pasqyrë të plotë të këti mozaiku, duke të reguar se çfarë janë lajmet e rreme dhe si duhet të mbrohemi prej tyre. Në debate, pra, hasëm terme si lajmi i rreshëm, lajmi shpifës, por flite edhe gjithashtu edhe për fake news. Me sa shihet nuk bëhej dallimi i plot i qartë pra mes këtyre nocioneve. Si shembull pra e kemi emisionin me 4/4/2022 dhe pastaj këtu do të referohem disa thënieve që u than aty. Tancer Abazi, për shumë dhe ekspert i kibernetikës, thoshte se me teknologji mund të luftohen lajmet e rreme. Pra, a i dha këtë shpjegim gjatë këti emisioni, sepse si pas ti tha se këtu shpërndohen shumë shpejt, lajmet e pavërteta, se sa lajmet e vërteta. Dhe për mes inteligencës artificiale, pra, si pas ti, dhe natyrisht që është e kuptueshme, mund të detektohen lajmet e rreshme përmes algoritmit që i ndihmon pra makinës të kuptojë tekstin e njeriut, gjuhën e tij në rast kur të shpërndahen lajmet. Pra, ne duhet t'i japim input, thashtë ai, Google-s, çfarë është lajmi i vërtetë dhe çfarë është fake news. Pra, duhet ta mësojmë në këtë mënyrë makinën duke i dhënë 1000 lajme të rreshme dhe pastaj 1000 lajme tjera të vërteta, pra, duke konfrontuar këtë, pastaj makina ose kompjuteri do t'i jap prognozën se kur të vjen lajmi i mirë, pastaj lajmi i vërtet të shihet se ka anon. Dhe kjo është mënyra sipas tij e dedikuese për të identifikuar lajmet e rreshme prej atyre të vërteta. Kjo mund të diktohet, pra, sipas gazetarit Kreshnikash, në bazë të asaj se për shembull se shkrimi a ka autor, si është shkruar teksti, a ka respektim pra të drejtë shkrimit,
ako pjesë marrës nga unë e gazetarve, ako burime të agjensisë, të lajmeve, e tjerë me këtë rast. Këto do më thonë janë ato faktor që e bëjnë një lajmë të vërtetë. Nërsa Violeta Hisini Kelmendi thoshtë se ndalimi kanaleve ruse është vendimi aplikuar nga të gjithë operatorët në Kosovë, prej 220 radio dhe televizionet të licensuara, do më thonë, Kosova ka marrë vendim që të mos emitoj, si ku shtetet tjera perëndimore, por problemi është si pasoj se ka vetëm 8 monitorues në KPM, ajo tha se është e pamundur të monitorohet e gjithë përmbajtje mediale. Po bëhet pra gjithashtu një përgatitje për kontrollimin e koncentrimit të mediave, tha ajo, edhe pse kjo mbetet akoma vetëm një iniciativë. Pyetjet pastaj i ushtruan se kush i financon mediat në Kosovë, raportimet lidhur me financimin nuk ofrojnë deri tani një qartësi se sa duhet dhe pse ka raportime nga mediat, për shembull. Edhe lajmi i sponsorizuar nuk është akoma, si më themi, tamam gazetari profesionale, por këtu, për këtë që fenomen nuk u tha asnjë fjalë. Televizionet pra u thanë këto debate shpërndajnë lajme të rreme duke cituar informacionin nga portalet. Portalet burimin e informacionit të cilin ata nuk e vërtetojnë gati se asnjëherë. Televizionet pra sipas këtyre debateve pjesëmarrësve në debat nuk po arrin të ftojnë analist profesionist të vënë një nivel më të lartë të cilësisë siç tha pra Zoti Spahiu në këtë debat dhe u tha se andaj këta po shpërndajnë dezinformata dhe lajme të rrëmë. U tha po ashtu se s'ka info se sa kapital investohet në media dhe nga kush bëhet ky investim. Nuk u potencua se duhet të ndahet pra reklama prej qëndrimit të redaksional, të cilin në asnjë debat nuk u fol për këtë çështje dhe kjo mbeti një dobësi e medieve të Kosovës. Por u tha se duhet vetëm të ndihen, për shkak të ndihen pronarët. Por KPM-ja, siç tham, nuk ka një monitorues për ta bërë këtë punë, për t'i kontrolluar, pra dihet sipas këtij debati se KPM-ja jep licencë dhe duhet t'i monitorojë mediat e tilla, ishte kjo kërkesa. Dhe jo të marrë parat e licencave dhe të mos e krye pra obligimin ligjor që për të cilën pra paguhet edhe të cilën pra institucion e obligon Parlamenti i Kosovës. Pasojat e lajmeve të rrëshme në TV është pra 80% është buron nga këto portale, prandaj edhe këtu është edhe përgjegjësia e KPM-s që t'i kontrollojë. Këtu kemi dikun, si që tha, 35 portale dhe duhet zhvilluhet një mendim kritik, pra, në përgjësi, ka shi lajmeve të rrejshme, pra ndaj në debat të theksua se këshili medjave të shkruara trajton shumë ankesa, por në këtë rast nuk merë asë një cent nga shteti, do më thënë nuk ka përkrahje financiare për ta kontroluar këtë punë profesionale. Në shumë të në rasteve, pra, si pas këtyre debateve, mungojnë autorët që i bëjnë shkrimet, pra, nga portalet, mungojnë burimi informacionit dhe mbështetja në burimet e agjensive tjere, për ta vërtetuar lajmin. U potencuar gjithashtu se Telekomi ka dhënë miliona euro për të prodhuar lajme në të kaluarën, ndërsa tani këto media nuk ekzistojnë më, kanë ekzistuar vetëm gjatë kohës kur janë financuar pra dhe kanë luajtur një rol të politik. Kanë qenë pra të paguara. Shteti i Kosovës ka ndarë pra para, u tha ndërta, për një kriter dhe nuk dihet se kush mund të përfitonte, sa janë serioze këto dhe gjithsesi nuk duhet të përkrahen mediat që janë që nuk janë pra anëtarë të këshillit të medieve të shkruara. Gjithsesi duhet jetë edhe këshilli i medjave në përgjithësi dhe jo vetëm medjave të shkruara. U rekomandua se duhet pra investimet që edhe në fushën e televizionit pra,
të ketë mënyra për të dedukuar ose për të zbuluar lajmet e rrejshme. Si që thuhet, deepfake. Pra, në këtë Kosovë nuk ka ekspert që mund të kryen këtë punë. Deepfake është, si pas debatuazve, një imazh ose një video e krijuar me ndihmën e inteligjencës artificiale dhe që duket pra si video autentike, por nuk është. Kështu ndodhë edhe me Photoshop, që sjell një redacion tek shikuesit, tek lexues. U tha po ashtu se portalet i joshin pra njerëzve që të klikojnë, të bëhet një interakcion, që nuk lidhet pra me lajmin, e kështu me radhë, por shumica e lexuesve, u tha në debat, nuk mund të identifikojnë se për shembull lajmet e rreme në emisionin e zhvilluar pra me të 7/4/22 kishin pikrisht temën për lajmet e rreshme, sidomos të ndërlidhura me luftën në Ukrainë, dhe këtu u tha se si të luftohen pra ndikimet e dëmshme nga jashtë, e cila pastaj ky debat u mbajt në ditët dhe u fol për verifikimin e fakteve dhe ishte organizuar nga BIRN, nga Internews Kosova dhe Finborg. Dhe natyrisht tema i kushtohet Ballkanit sepse mbi të cilin ka pra ndikime nga jashtë, për shembull, siç u tha, nga Rusia, Kina, Turqia e rrymat të tjera. Pra rrënat e prodhuar në Ballkan, ishte kjo teza, kanë goditur dhe kanë prodhuar tragjedi, luftra, prandaj duhet të kemi kujdes. Edhe debati pra Ukrainë dhe lajmet e rreme ishte shumë interesant dhe që u përcjell me interesim të madh. Debatin në këtë rast e moderoi Besa Luci, ku morën pjesë Tijana Cveticanin, Istonomera nga ky institut dhe tha se pasi mediat nuk paguhen nga publiku, ato janë të mbarura ekonomikisht, si që dhjetë pra teoria njërë, pranda edhe vi në shprehe qështja e klikimeve, dhe si pas klikimeve natyrisht bëtë edhe vjelja e reklamës e tjere tjere, dhe kjo natyrisht e promovon pra senzacionin, për të fituar shikues dhe për të marrë sidoko klikime e cila domethënë të cilat e dobësojnë cilitetin e gazetarisë. E nëse pra kësaj i shtohet edhe aspekti politik, kjo e dobëson gjithsesi edhe sistemin demokratik. Mëtej si pjesëmarrës u paraqet Ivan Angelovski nga BIRN, CBC Kanada, tha se Kina pra ka financuar mediat në rajonin e Ballkanit dhe me projektin ton, thot ai, kemi dashur pra t'i dallojmë fake news prej trillimeve. Pra ndikimet ruse sipas tij veç mas për shembull në Serbi kanë filluar qysh në fillim të viteve 90 potencoj ky pjesëmarrës në debat. E linë pas taj pjetë, kush e bën dezinformimin më të madhë, pra, ishte në këtë qështje, në këtë pyetje përgjigjet Filip Stojanovski nga Metamorphosis, i cili tha se verifikimi fakteve është, pra, gazetari profesionale. Do më thonë, ndërsa mos verifikimi është propagandë, gjithsesi, ndërsa pismarësi dhe gazetari njërë nga BIRN-i, Kreshnigashi tha se, si që tham edhe më përpara, financimet nga Rusia kanë qëllimin e krijimit pra të pasigurisë në vendet ku ata investojnë, si që në Kosovë, Serbi, dhe për hapin panik në vendet e caktura, këtë ras në vendin tonë, dhe influenca e mbrendshme e cila pra suportohet prej partive politike, por edhe e bizneseve, dhe më thonë, duhet të kemi kujdesë se nga vinë të investime dhe qëfar shijet pas tyre. Partitë politike prapo prodhojnë lajme për kundërshtarët e tyre politikë, dhe kjo nuk është e shëndetshme,
sepse e bën për të marrë pushtetin dhe vrehet një numër i madh pra i lajmeve në sferën ekonomike, të cilat drejtohen për të dëmtuar pra kredibilitetin e një biznesi, personaliteteve të ndryshme, vazhdimisht në dëm të prodhuesve vendor, të cilët pra kanë qenë të pa përkrahur dhe për t'i denoncuar pra lajmet e rrëshme. Fondet publike dhe ato të shtetit, pra, si që potencuam, kanë prodhuar lajme të rreshme. Financat të shumta kanë shkuar pra në llogari të portaleve të shumta dhe një numër i madh i tyre nuk kanë qenë pra antare të medjave të shkruara, pra antare dhe po ashtu u cek edhe se në Kosovë kemi pra probleme me mendimin kritik, si që e përmendëm shkurtimisht, sepse kjo munges është ndodhë për shkak se sistemi ju në arsimor nuk po promovon mendimin kritik pra. Dhe lufta kundër lajmeve të rreshme nuk po bëhet nga asnjë institucion, pra nuk kemi një institucion të tillë që i merret me këtë temë, nuk po bëhet nga shteti dhe shteti natyrisht nuk ka një strategji për këtë se si të luftohet. Në institucione, pra, siç duhet punojmë mbi 250 zyrtarë në mediat e komunikimit, tha Kreshni Gashi, por nuk kemi edhe zyrtarë për marrëdhënie me publikun të cilët e kanë pra punën promovuese të institucionit, dhe më thonë zyrtarë, por nuk janë të ushtruar, nuk janë të arsimuar për ta bërë luftën kundër lajmeve të rrëshme, për ta kontrolluar etj. Mbi 250 lënd pra, për shpifje dhe padi qëndrojnë të pasgjidhura, prandaj kjo është një problem shumë serioz. Fake check mbetet pra sfidë për gazetarët, provimi ose i fakteve, nëse pra e realizojnë, dëshmojnë se janë gazetar profesionist, gjithsesi. Mi që mi kisha të ndërrua, kjo ishte për e tëra saj përket këtyre debateve, që u zhvilluan për katër debateve, shkurtimisht, solla këtu një prognozë. Juftoj të ndiqni komendit e mija radhën tjetër, si zakonisht në kanalin YouTube Ngo News. Deri atëherë, mirë pafshi.